Mr. Bukajski, we have seen recently... Zoti Bukajski, kemi parë kohët e fundit se si mediat e kontroluar nga Kremlini, portalet e tyre dhe tjera, janë përqendruar në diskreditimin e institucioneve demokratike amerikane, për shembull duke e portretizuar policinë amerikane si brutale dhe raciste. Sa të suksesshme janë taktika të tilla? Well, they feed into the some of the Ato shfrytëzojnë një pjesë të dialogut ekstremist në Amerikë. Dua të them, Amerika është një shoqëri shumë e ndarë politikisht, siç e dim, dhe në shumë aspekte edhe nga pikpamja sociale. Nuk janë rusët që e shpikën këtë, por ata përpiqen ta shfrytëzojnë në favor të tyre. Qeveria ruse, siç thatë ju, përdor agjentë të ndikimit dhe njerëz të tjerë për të përhapur idenë sikur Amerika është një shoqëri në kolaps dhe në konflikt të përjetshëm. Nëse shihni disa nga filmat në televizionin rus për atë që po ndodh në Amerikë, aty Amerika paraqitet si një vend ku askush nuk do të dëshironte të shkonte, sikur në Amerikë asnjë rrugë nuk është e sigurt, asnjë qytet nuk është i sigurt. It makes it look as though no street is safe and no city is safe. And how does this si ndikon ky lloj portretizimi nga ana e Moskës tek imazhi i Amerikës në botë, nëse ka ndonjë ndikim të tillë? Well, traditionally and even in Soviet times. Tradicionalisht në kohën sovjetike propaganda nga ana e Moskës synonte jo vetëm Amerikën, por edhe vendet e tjera të botës. Me fjalë të tjera, të përpiqemi të diskreditojmë modelin amerikan të demokracisë, të përpiqemi ta paraqesim ndikimin amerikan si imperializëm dhe të denigrojmë sistemin ekonomik të perëndimit. Ndonjëherë ata kanë patur sukses. Ju e dini se njerëzit janë shumë naiv ndonjëherë. Ne e pam këtë në kohrat sovjetike dhe mendoj se ndoshta po e shohim këtë tani në pjesë ndryshme të botës. Mr. Bukajski, what can be said? Çfarë mund të thuhet për Ballkanin Perëndimor ku Moska përpiqet të përhap ndikimin e saj? A e ndihmojnë në fakt propagandën ruse aktet e dhunës apo plaçkitjet në qytetet amerikane për të thënë këtyre vendeve, shikoni, demokracia e Amerikës është thjesht një fasadë, se Amerika është në prag të luftës civile e të tjera? Yeah, well, it's something that they broadcast, something that they spread. Po, kjo është diçka që ata e përhapin jo vetëm në Ballkanin Perëndimor, por edhe në të gjithë Evropën, në një përqindje të caktuar të popullsisë që nuk e njeh Amerikën dhe mund të besohet nga disa. Ajo shfrytëzon disa pozicione nacionaliste, për shembull të disa prej nacionalisteve serb në veçanti kundër Amerikës, por nuk mund të imagjinoj që ndonjë prej komuniteteve shqiptare në Ballkan do të ndikohej nga një propagandë e tillë simpliste për Amerikën. Shqiptarët e dinë se çfarë është Amerika, ata e dinë që ka probleme. Ata kanë atje familje dhe miq që i vizitojnë her pas here. Pra, mendoj se shumica e njerëzve në rajon, dhe kjo mund të thuhet edhe për bosnjakët dhe kroatët, nuk do të mashtrohen nga kjo. Megjithatë, nëse ju do të ishit një diplomat amerikan në një nga këto vende, si do t'u shpjegonit këtyre audiencave se çfarë ndodhi në qytetet amerikane ditët e fundit, sepse duket se ka një konfuzion? Yeah, the way I describe it is that America. Mënyra se si e përshkruaj unë është se Amerika është një demokraci dhe se nga një numër i caktuar policësh është bërë padrejtësi. Kjo ka ndodhur shumë herë më parë dhe fatkeqësisht nuk është trajtuar. Amerikanët kanë të drejtë të shprehin mendimin e tyre duke dalë në rrugë për të demonstruar, por askush nuk ka të drejtë të shkatërrojë pronën ose të plaçkisë dhe çdo demokraci duhet të mbrohet nga dhuna. Së dyti do të thoja se ky lloj presioni publik shumë herë në historinë amerikane ka çuar në ndryshime. Për shembull, lëvizja e të drejtave civile në vitet 1960 çoi në ndryshime politike, ndryshime në legjislacionin për të drejtat e njerëzit. Pra duhet të perceptohet si një gjë shumë e shëndetshme që demokracia amerikane shpesh rigjenerohet nga opinioni publik. Mr. Bukajski, in countries like Albania or Në vendet si Shqipëria ose Kosova që përballen me sfidat më dha si reformat zgjedhore në Shqipëri apo negociatat me Serbinë në Kosovë, mund të ekzistoj shqetësimi se Amerika është tepër e zënë me këto probleme të saj të brendshme, se sa t'ju ndihmoj ju. A është kjo diçka që Rusia po e përdor në avantazhin e saj?
Po, pa dyshim, kjo është diçka që rusët do ta propagandonin dhe në fakt po e bëjnë këtë, pra se Amerika është aq e preokupuar me krizën e saj të brendshme, sa që nuk ka kohë të merret me problemet tuaja. Kjo në fakt nga ana tjetër u ofron mundësi vendeve të tilla si Rusia apo të tjerëve që kanë pretendime nga territorëve fqinje të nxisin kriza pa patur shumë frikë nga një ndërhyrje amerikane. Pra kjo e ndihmon këtë lloj mesazhi, nxit destabilizimin e situatës, sepse inkurajon radikalët, inkurajon konfliktin, është diçka nga e cila Rusia mund të përfitojë. But it's something that Russia then can benefit from. Mr. Bukajski, thank you very much. Thank you so much and stay safe.